Plazhi i Durrësit këtë martë ishte plot diell, duke bërë atë mjaft të preferueshëm. Por bllokimi i aksit rrugor Libresht-Pogradec nga rrëshqiti që ka ndodhur, ka ndikuar në zvoglimin e klientelës punonjësve të hotelerive të Bregdetit qytetit tonë. Blerim Noria, menaxher hotelerish në plazhin e Durrësit, ka theksuar se ky bllokim e dëmton turizmin edhe në Durrës, pasi ka shkaktuar mungesa nga prenotimet e Maqedonisë së Veriut dhe të Jugut dhe zonave jugore të vendit tonë. Në bizneset e Durrësit, duke marrë parasysh hotelet, ka pasur ndikim të vogël edhe në mungesën e klientelëve nga Maqedonia e Veriut dhe nga jugu i Shqipërisë. Pra, pavarësisht se ne prioritet kemi klientët e Kosovës, por është ndjerë një mungesë e klientëve të Maqedonisë Veriut, të cilët vizitojnë Durrësin gjatë fundjavave, sidomos kur është kohë e mirë. Pra, këto ditë po themi është vënë re që ka pas një mungesë të klientëve nga Maqedonia e Veriut. Pra, besoj që kjo të zgjidhet sa më shpejt, pasi ne kemi nevojë edhe për këtë lloj klientele. Përveç plazhit të Durrësit, dëmtimi i aksit rrugor në Libresht ka sjellë dëme me rrezatim më të gjerë ekonomik, duke bllokuar klientelën edhe në bujtinë dhe hoteleritë dimërore në jug të vendit.